Na struktura, e hoqi i shërbimi veterinar e uli nga drejtoria e bërisë sektor, me ndërhyrjen e Bashkimit Evropian. Tani duan ta bëjnë agjenci. Përveç sistemit të agjencisë. Këtë një e gabuar, një veprim përsëri i gabuar. Deri tashi nuk ka një drejtor, është e drejta jo e Marinit që tha për shembull që nuk kanë ku të gjej tha për ilaçet. Në fakt ka një komision që i miraton ilaçet në ministri, po ato i mbajnë dokumentat, nuk e di se kush i mban. Nuk ka një drejtor i cili të orientojë për këto probleme. Unë vazhdoj të pres shifrën. Dhe unë kam qenë kritik shumë i fortë për ministrin e bujqisë. Ka drejtor për gjithë, drejtor drejtorie, ka shef sektori. Nuk ka drejtor të emëruar. Juve s'kemi emëruar akoma drejtor, zoti drejtor, dhe unë kam qenë shumë kritik për ministrin e bujqisë se keni ka një vit e gjysmë që është pa drejtor të veterinarisë. Dhe veterinaria është kaotike. Nuk krijen asnjë funksion. Profesor, nuk ndjek sëmundje. Futemi në ca çështje që janë shumë specifike, ndërkohë që njerëzit jo pa qëllim e gjeta. Më shumë se sa drejtori apo ku diun njerëzit presin din, a kontrollojmë gjë apo kontrollojmë? Edhe pse ndrita mundemi të kontrollojmë, as mundemi të kontrollojmë. Është kjo pasojë. Është kjo pasojë. Deri tani me strukturën si ka qenë, kontrollonim gjë apo s'kontrollonim gjë? Tu është problemi. Edhe me strukturën. Kjo kjo sepse një përçatje e tillë ka krijuar këtë problem në teren, që tereni është jashtë kontrollit. Pra tereni është jashtë kontrollit. Pikërisht për këtë. Kjo është sepse veterinerët janë të çorientuar dhe nuk dinë se çfarë bëjnë. Këtë përgjigje e profesorit, nuk e di ka megjithatë do të hap një pjesë ministrisë apo do të hap njerëz që nuk po merren me këtë. Atëre, sistemi veterinarisë funksionon i copëzuar dhe ka pas probleme. Prandaj para 2 vjetësh janë marrë unisën reformat për ta unifikuar sistemin. Ka 3 vjet që nuk ka mbaruar reforma. Uzime të Bashkimit Evropian.